Të nderuar teleshikues, mi mbrëmë, nisim emisionin Debatin Channel 1. Unë kam ftuar sot zonjën Mimi Kodheli, ministre e mbrojtjes. Mi mbrëmë, miserdhës. Mi mbrëmë, mirë se u gjeta. Zonja Kodheli, ndryshe nga çdo bisedë tjetër në studio që ne në mënyrë taktike apo teknike themi disa fjalë, e fillojmë lehtë, butë, sot unë do ndryshoj çdo rregull sepse vetëm nga kontakte telefonike, nga mesazhet, nga ato që më ka shkruar në Facebook, të gjithë thonë, a më pyetë sa më shpejt zonjën Kodheli për trafikun e drogës. Ka një interes që ma prish komplet rregullin e bisedës në studio. Është një padurim, është një interes që i kalon çdo gjë normale, edhe kur ka një gjë anormale, si ajo e akuzave për trafikun e drogës. Kështu që unë jam detyruar të bëj pyetjen më të fortë dhe më të rëndësishme të intervistës ta bëj të parën gjë që në teori vazhdimisht nuk është normale kjo, po unë sot do ta prish të rregull. Zonjë, çfarë ka ndodhur? Sepse o kemi të bëjmë me skandalin më të madh që nga viti 1912 në ushtrinë shqiptare, ose kemi të bëjmë me shpifjen më të madhe që nga viti 1912 për ushtrinë shqiptare. Ta ndajmë tani, çka ka ndodhur e para apo e dyta? Më duket pak e egzageruar kjo e skandalit më të madh në 100 vite, apo e shpifjes më të madhe në 100 vite. Për fat të keq, ushtria shqiptare ka pasur, ka përjetuar disa momente që kanë qenë realisht shumë të vështira në jetën e shqiptarëve, dhe unë besoj që shqiptarët janë mjaftueshmërisht dritgjatë, dhe kanë kaq memorje sa të kujtojnë ngjarje të trishta, ku edhe ushtria shqiptare ishte pjesë sidomos e shpërbërjes, siç ishte viti i mbrapsht 1997. Ku ushtria shqiptare u pa të merrte urdhra, mbase të regjistruara nëpër kaseta, të ngrihej fluturim dhe të gjuante mbi popullsinë shqiptare. Dhe besoj që vetëm ky fakt që më vjen në mend në këtë moment është një detaj shumë i rëndë. Kështu që mos t'i japim kaq shumë butafori, besoj, kësaj këtij debati. Por, i mbetem debatit, ashtu si që i mbetem seriozitetit të përgjigjes që duat ju jap për interesimin që me të drejtë qytetarët shqiptarë kanë dhe opinioni publik ka. Unë në fakt kam pasur një dalje të fundit, le të themi, publike që është ajo çfarë unë kam thënë në parlamentin shqiptar ditën e njëjtë. Zero? Forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë nuk janë të implikuara, të involvuara në asnjë trafik të asnjë natyre. Prandaj unë mund ta përsërisim edhe një herë, nuk janë të involvuara, të përfshira në asnjë trafik të asnjë natyre. Po, me asnjë mjet të tyre, me asnjë mjet të tyre dhe asnjë individ. Po të tjerët dhe asetet? As asetet, të tjerët, të çfarë do të thonë të tjerët? Të tjerët në bazat e ushtrisë. Atëherë nuk ka asnjë analizë, asnjë të dhënë që në bazat e ushtrisë shqiptare, në bazat e forcave të armatosura, të jetë zhvilluar një aktivitet antiligjor, antikushtetues, kriminal, siç është ai i trafikimit të lëndëve narkotike. Që nga e thjesht fare? Shumë e thjesht. Po opozita çfarë bën? Duhet të pyes një opozitën. Në fakt, do ta pyes, i kam pyetur, do t'i pyes. Në fakt, ajo çka opozita mund të bëj sot është t'i përgjigjet pozitivisht një kërkese tashmë të bërë publike të grupit parlamentar të Komisionit të Partisë Socialiste dhe Televizion Socialiste për Integrim për një komision parlamentar ku opozita të përgjigjet mbi bazën e cilit dokumentacion e ka ngritur këtë akuzë. Pavarësisht se është oshiluar, është varkuar, dikur fillimisht u tha forcat armatosura, pastaj u tha mjetet forcave të armatosura, pastaj u tha bazat e forcave të armatosura, sot është dalë është thënë po jo forcat e armatosura, por qeveria dhe pjesa politike është e involvuar. Duhet jemi më serioz. Duhet jemi më serioz me politikën, sepse politika është një gjë serioze, por ajo çka është më shumë serioze, zoti QAFOKU, është
të bëri transparencë për para publikut të gjithë shkaje që është në të mirë apo në dëm të publikut, sepse serioziteti është një gjë që I mungon debatit sot. Sot, në fakt, debati politik ka shumë fjalë, ka pak punë, dhe debati politik është gjithçka, por jo diçka serioze. Në fakt, politika është një shërbim që duhet të jetë në funksion të qytetarëve. Dhe ajo çka unë mund të them sot është që forcat e armatosura janë në shërbim të qytetarëve për mbrojtjen e territorit të Republikës Shqipërisë, në shërbim të qytetarëve për të qenë ata më të sigurt, ndaj do t'ju lutesha shumë t'i lini të djemtë dhe vajzat e forcave të armatosura të bënin punën e tyre në këtë shërbim kushtetues dhe fisnik që bëjnë çdo ditë. Një njeri që ju e keni për shumë zëmër, ju dhe kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, kryeministri anglez Winston Churchill, thoshte, në qëllë se do të mbyllësh një çështje, ngri një komision hetimor. 33 komisione hetimor ka ngritur Shqipëria, Parlamenti Shqiptar, nga viti 1991 deri në sot zonjë, dhe të gjitha çështjet që ai ka hetuar me komisione të posaçme kanë dështuar. Ky duhet i radhës? Shqipëria ka një demokraci të brisht. Vazhdon ta ketë të tillë, dhe megjithë që procesi I perfeksionimit sistemit demokratik në Shqipëri është një proces I do të zgjatë, duhet të paktën të filloj të përmirësohet. Shteti së drejtës, funksionimi I shtetit së drejtës duhet të filloj të përmirësohet. Korrupsioni duhet të filloj të paksohet. Perfeksionimi I punës si një qeverie të një ekzekutivi duhet të filloj të tregoj rezultatet e veta konkrete të prekshme për publikun shqiptar. Në fakt, ajo që ka unë kam bërë të nesërmen e ngritjes një do dalë të komisioni. Ajo që ka unë kam bërë të nesërmen e ngritjes së një tashtu quetërës akuz, e cilat ju them të drejten, në opinionin tim është thjesht dhe vetëm një tullumbace që asë nuk do të bëj zhurmë kur të shfryhet dhe nuk do të trëmë dot asë edhe një fëmi. Por, ajo që ka unë... A është vepër penale e kundër të azojnë? Sigurisht, jam dakord me ju. Ajo që ka unë I kam kërkuar prokurorisë, të nesërmen e daljes publike të opozitës në parlament, ishte hapja e një procesi që duhet të verifikonte burimin e informacionit nga ku opozita e ka dhe vërtetësin e këti burimi nëse ajo e ka një të tjilë. Dhe unë besoj që kam bërë në detyrimin tim kushtetues dhe në detyrimin tim ligjor, kjo është gjëja më e drejtë dhe përgjigja më tempestive që unë besoj që një politikan ose një minister, pra një antar qeverie në pozicionin tim, mund të jepte duke ju drejtuar organeve kompetente. Kam akoma besim që prokuroria kam akoma besim. Ne duhet të kemi, atëherë ju them, ne duhet të kemi besim tek instrumentat, ne duhet kemi besim tek organet, pavarësisht se sa fragjile, pavarësisht se sa të dobta janë. Duhet të falim besim, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të ndajmë pushtetet me njëra tjetërën, mund të forcojmë marrëdhëniet me njëra tjetërën, dhe kështu mund të perfeksionojmë atë që pastaj quhet demokracia në një fjalë të madhe dhe kufusim gjithë funksionimin e gjithë këtyre institucioneve të pavarura nga njëri tjetra, kushtetuese që ku gjithkush duhet të bëjë detyrën e vet. Dhe prapë sur folët për komisionet. Ka gjithmonë një fillim të mirë dhe unë besoj dhe shpresoj që komisioni që propozohet dhe që shpresoj të miratohet që të ngrihet, do të ketë rezultatin e vetë pozitiv. Në mënyrë që më mbas, askush të mos guxoj të hedhë shashka, sidomos për forcat e armatosura, të cilat ju them të drejtën, janë nderi I kombit shqiptar, e kanë shpëtuar nderin e kombit tonë shumë herë, kanë mbuluar dhe disa defekte të mënyrës se si ka funksionuar shteti shqiptar deri dje, duke u paraqitur mirë si forcë speciale në Afganistan apo në misionet e tjera paqëruese, dhe duke demonstruar që për të gjithë problematikës që forcat e armatosura kanë pasur dhe vazhdojnë të kenë, ne mund t'i tregojmë aleatëve tanë, për aq kohë sa jemi antarëve drejtat plota të
NATO-s se ne mund denjësisht të ulemi pranë tyre dhe të tregojmë që jemi të barabartë midis të barabartëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Ku besoni më shumë, te prokuroria apo te komisioni timor? Unë besoj, më duhet të besoj tek institucionet e pavarura, që them të drejtë. Më duhet dhe do ta fal besimin dhe madje do ta fal dhe mbështetjen time që në mënyrë që si njëra dhe tjetra të mundsojnë nxjerrin në dritë të një shpifeje sa banale aq edhe qesharake. Jeni treguar një çik, domthonë dukshëm të paktën në atë që unë analizoj e nxjerrur me prokurorinë ose jo, padurueshme? Jo, jo. Nuk besoj, nuk jam treguar madje as agresive, jam treguar vetëm e vendosur që nderi forcave të armatosura të shkojnë në vend. Megjithatë, zoti Braçe e pranoi në një farë mënyre në fjalën e tij në kuvend që ka informacione nga shërbimet informative që diku në një raport është shkruar si informacion që akuza e opozitës është e vërtetë. Sot i QAFOKU, unë bëj ministrin e mbrojtjes dhe unë ju siguroj që në korespondencën time të përditshme, më shumë se treqereku i letrave që unë shikoj janë të klasifikuara. Është në punën time të përditshme kjo gjë. Por gjëja që dua të ndaj me ju dhe me publikun shumë miqësisht është kjo. Sepse nga në një herë është tentuar gjithmonë të demonstrohet që ka diçka mistike, ka diçka që nuk duhet ndarë me publikun. Ajo që unë dua të ndaj me publikun është kjo gjë. Institucionet, qoftë dhe ato që e ndihmojnë mirë funksionimin e Ministrisë Mbrojtjes, apo forcave të armatosur, apo që ndihmojnë të gjithë mirë funksionimin e të gjitha institucioneve që në fund të ditës duhet të sigurojnë diçka të ardhmen e shqiptarve dhe sigurinë e jetës e mjedisit ku jetojnë të Shqipërisë dhe shqiptarve, duhet të vinë tek një analizë e shëndetshme, qoftë kur flasim për shërbimet e inteligjencës, qoftë kur flasim për punën e policisë shtetit, qoftë kur flasim për punën e policisë ushtarake dhe kështu me radhë. Nuk mund që informacione banale të konsiderohen informacione që duhet të merren për bazë, duhet të ketë një analizë. Prandaj dhe quhen shërbime të tilla dhe bazuar në analizë duhet që të vihet në konkluzione. Shqipëria është e mbushur me aktivitete të gjitha natyrave të cilat kërkojnë, kanë nevojë për të investiguar, kanë nevojë për të ndjekur dhe ky është një proces normal, ndodh në çdo demokraci të zhvilluar të çdo vendi. Prandaj dhe institucionet të tilla ekzistojnë. Qoftë të shërbimeve të inteligjencës në ushtri apo shërbimin informativ të shtetit, qoftë policit, qoftë të gjitha organizmat, qoftë bashkëpunimet me shërbimet e huaja të inteligjencës, sepse e gjithë kjo duhet të mirë funksionoj, bazuar në një analizë të mirë fillt dhe të dilet në konkluzione të qarta dhe pastaj të ketë një vendimarrje politike që si mund këto gjëra të eliminohen. Dhe flas në përgjithësi, flas në parim për këtë gjë. Pra, kjo është shumë e rëndësishme që të kuptohet nga publiku i gjërë. Nërsa në qofë që flasim për rastin konkret, fakti që unë dalë dhe them publikisht, që forcat e armatosura nuk janë të involvuara, lërini jashtë djem dhe vajzat e forcave të armatosura nga ky banalitet ku keni dashur të afusni, tregon që une kam informacionin që nuk janë të involvuar, e kam edhe analizën e organeve kompetente që forcat e armatosura janë në detyrën e tyre dhe mundohen çdo ditë ta bëjnë mirë për te gjithë vështirësive që kanë trashëguar dhe që do vazhdojnë të kenë gjatë punës të tyre. Ne jetojmë në të njëjtin ambient, ne e dim sa vështirësi kemi për të realizuar gjërat, por ajo që çfarë publiku duhet të di është se në çfarë vështirësish na kanë lënë qeverisja e shkuar lidhur me problematikën që kemi trashëguar brenda forcave të armatosura. Shërbimet e huaja të aliatëve, domethënë të NATO-s, se ushtria dhe Shqipëria është anëtare e NATO-s, kanë reaguar për akuzat e opozitës? Në jetë nga takimet e para që unë kam pasur me personalitete
dhe përfaqësues të lartë të Departamentit Amerikan të Mbrojtjes, por dhe të homologëve ministra të vendeve anëtare të NATO-s. Diskutimi ka qenë I rreth një çështje ose një nga çështjet e rëndësishme. E kam thënë edhe herë tjetër, zoti QAFOKU, do ta ri përsëris. Mosbesimi që Departamenti I Mbrojtjes apo vendet aleate kishin lidhur sidomos me shërbimet e inteligjencës në Shqipëri. Qofshin këto të mbrojtjes, qofshin këto jashtë mbrojtjes. Një ndër shkaqet ishte korrupsioni. Dhe kjo është një fakt që nuk është se ma ka bërë qefin apo më ka kënaqur. Pavarësisht se deri dje nuk kam qenë unë në drejtimin politik të ministrisë. Sepse në fund të fundit flasim për Shqipërinë. Flasim për përfaqësuesit më të lartë të vendit tim. Por ky është një element, ky është një bisedë që unë e kam marrë seriozisht, e kam konsideruar. Ka lidhje me akuzën opozitës? Ajo, fare. Ajo çka dua të ndaj me ju është që reformimi I shërbimeve, reformimi I vetë forcave të armatosura, prishja e sistemit korruptiv që mbi bazën e të cilit funksiononin shumë gjëra brenda forcave të armatosura, është një nga gjërat me të cilat unë jam marrë dhe do të merrem për aq kohë sa do të bëj këtë detyrë. Besoj dhe shpresoj që do ta bëj mirë këtë detyrë, a e dini pse? Jo sepse unë jam në këtë drejtim, por se kam mbështetjen e udhëheqjes ushtarake të forcave të armatosura sot. Dhe ka akoma djem dhe vajza me vlera të cilët janë të gatshëm të bëjnë gjithçka që forcave të armatosura të hiqet çdo njoll e trashëguar nga e kaluara, duke filluar që nga pagesat që bëheshin për të shkuar në Afganistan, deri tek pagesat që bëheshin për të marrë për të marrë një grad, deri në Zonjë, keni një rast konkret për këtë pagesa se ka legjenda nga më të ndryshme, të? Qose I tani, zoti që, tani zoti që afok, unë duam t'ju them diçka. Unë kam çuar në prokurori shumë dosje. Sa vajte, sa shkoi dosje? Janë. Jo, në shumë. Thuj numri, se është interesant numri. Tani, ju duhet dini një gjë. Se më rezultojnë që të zdoj javë po qoni. Ju duhet dini një gjë që dosje nuk qonë vetëm ministria, dosje qonë në prokurori edhe policia ushtarake, që investigon vete. Mirë, nga ministria. Jo, kanë të drejtën të qojnë vetë ata, të hapin proces, është në drejtën e tyre ligjore. Është pjesë e ministrisë mbrojtjes. Është në drejtën e tyre ligjore, shkon nga policia ushtarake, kërkohet në prokurori të hapet vete. Ju vjeni? Vjem, e dini, pa tjetër që vjem, dini. Do me thënë, janë të shumë ta. Ani, ky në fakt është një debat, kjo është një, le të themi një shashk, kjo është një kazus që u ngrit për të mundësuar disa gjëra. Balancimin e dosjeve që shkonin nga Ministria e Mbrojtjes me këtë tymnajën që u ngrit. Nuk do të ambrin, do të se do t'i kthehet në një bumerang. Apo largimin e vëmendjes politike apo të shoqërisë shqiptare nga problemet brendshme që mund të ketë partia në opozit apo problemet një natyre tjetër. Nuk më intereson kjo gjë. Ajo çka unë dua të ndaj me ju shumicisht është kjo. Ajo çka kam thënë në parlament është e vërteta dhe asaj mbetem. Kështu që shpresoj që edhe për ju, edhe për publikun e interesuar të kem dhënë mjaftueshmërisht përgjigjen e duhur. Jo, për ta mbyllur këtë, do të thonë çfarë kanë thënë shërbimet e vendeve aleate lidhur me akuzën që ka bërë opozita? Nuk kanë asnjë të dhënë. Nuk kanë as shërbimet, as shërbimet e huaja. Fare. Nuk kanë asnjë të dhënë. Jo, nuk kanë asnjë të dhënë. Janë pro qendrimit tuaj. Qendrimit ton, madje nëse unë besoj që keni qenë të vëmendshëm në daljen në një nga daljet më të fundit të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një konferencë ku dhe unë bëja pjesë, u tha në mënyrë krejt eksplicite, modestisht nëse mund të më lejoni ta riprodhoj, Shteteve të Bashkuara të Amerikës
janë në mbështetje të Ministrisë së Mbrojtjes dhe Ministres Kodheli për luftën ndaj korrupsionit, reformave që është duke bërë dhe që janë duke bërë, dhe që janë duke dhe jo, që për janë duke bërë. Kështu që po kjo është një dhe kjo është e dukshme. Ajo që ju keni si ministre me vendet aleate dhe me NATO-n, me shtabin e NATO-s. Janë totalisht në mbështetje të ministrisë edhe të organizmave që dhe të agjensive që janë në ndrejtimin e Ministrit të Mbrojtjes. Totalisht në mbështetje të forcave të armatosura, totalisht në mbështetje të shtabit përgjithshëm dhe të vetë General Bazos. Ju personalisht keni kontaktuar me prokurorin? Ju ka kërkuar prokuroria të jepni dëshmi apo deklaratë në grupin e Timor? Jo, nuk kam kontaktuar, unë vetëm i kam kërkuar në dy raste prokurorit Lalla që e kam bërë publike letrën dhe kërkesën lidhur me. Veprimi i fundit i prokurorisë është një kërkesë në kuvend, natyrisht për të dhënë ish ministri i mbrojtjes zoti Imami për të dhënë dëshminë e tij ato që di rreth akuzave që ka bërë në kuvend por edhe jashtë kuvendit. Ju deklaroni që kjo çështje nuk ekziston. Atëre po marrim pjesën tjetër. Çfarë do kërkoni? Jo, nuk kam deklaruar që çështja ekziston. Unë mbështes prokurorin Lalla në këtë kërkesë që ka bërë dhe besoj që është në të drejtën e tij kushtetuese dhe ligjore për ta bërë këtë kërkesë. Kaq, ky është komenti im. Në fakt në deklaratë nuk dukshit kaq e qetë zonja Kodheli. Ishit, domethënë, përdorët atë fjalën që unë shpejtova dhe nuk nxitova, por nuk ishit Unë nuk thash asë nuk shpejtova, nuk nxitova. Për tempestiviteti im për t'ju përgjigjur, për t'ju përgjigjur. Tani të themi njëzë që të qenit tempest, do më thënë, të qenit i shpejt, nuk është nxitim? Jo, nuk është nxitim. Është besim, se unë jam duke bërë gjën e duhur dhe pa dyshim, një mënyrë për të demonstruar që unë kam ritme të mira pune. E njojmë ritmin tuaj, zonjë. Nuk është herë e parë që unë kam studio dhe qytetarët e Tiranës e dinë çfarë ka bërë zonja Kodheli dhe si në kryetare bashkisë apo prefekte e qarkut të Tiranës. Më vjen mirë që e përmendni sepse shpesh herë. Por kjo çështja e trafikut drogës duhet sqaruar. Njëherë mirë thashën, është bërë dhe ky është një skandal shumë i madh, është shpifje më e madhe se mbi kurriz nuk mbahet. Unë jam e bindur në dhe e sigurt në atë që them, ndaj edhe ndaj qetësisht me ju këtë gjë. E kam ndarë me publikun edhe në parlament, po e ri ndaj me ju dhe kjo besoj që mjafton për të gjithë. Okej, unë kam përgatitur një insert që kam të traditës në emisionin tim me 50 deklarata që ju keni bërë më të rëndësishme që nga momenti që ju keni marrë detyrën si ministre e mbrojtjes. Ta ndjekim, shumë interesante, të shikosh se çfarë ke thënë që nga 15 shtatori deri më sot, për çështje të ndryshme, dhe sidomos për trafikun e drogës. Ndjekim insertin dhe kthehemi në studio. Pesë dhjetë deklarata të rëndësishme nga ministra e mbrojtjes Mimi Kodheli. 1. 6 gusht 2013. Unë isha njësoj e surprizuar si të tjerët që u zgjodhën ministra. Njerëzit në Shqipëri janë të vëmendshëm kur aty është një grua për shkak se ajo përfaqëson një farë kompensimi. Gratë nuk kanë besim tek njëra tjetra siç kanë meshkujt. Neve na duhet më shumë besim tek njëra tjetra. 2. 12 tetor 2013. Ne kemi patur një ushtri të madhe në epokën e komunizmit, shumë prona, me një numër të madh krahasuar me numrin e popullantës dhe me municione të shumta. Kjo ka ndikuar mënyrën se si ushtria shqiptare do të donte të transformohej dhe se si do të transformohej duke respektuar dhe përmbushur obligimet e NATO-s. 3. Në gjirin e forcave të armatosura dhe të Ministrisë së Mbrojtjes ka pasur shumë trësni, lidhur me faktin se ai që zvoton për Partinë Demokratike nuk është pjesë e jona. S'mund të jetë kurse si kështu. Ne do t'i vëmë frek sa gjëje një herë mirë. 4. Ushtria është ushtri. Ajo ekziston që të mbroj integritetin e Shqipërisë, që të mbroj demokracinë, që të mbroj pronat e qytetarëve, që të mbroj gjithçka në të mirën e të ardhmeson. Ushtria se ekziston për të treguar nëse ushtarakët kanë votuar për Partinë Demokratike apo Partinë Socialiste apo për parti të tjera. 5. Ka shumë korrupsion, jo vetëm kur diskutojmë mbi pronat apo mbi tenderat,
apo ankandet apo mbi çdo aktivitet ekonomik që Ministria e Mbrojtjes ka në kornizën e saj, por gjithashtu edhe kur flasim për karrierën, e cila është një temë tjetër që ne do ta ballafaqojmë dhe me të cilën unë ballafaqojmë që tani. 6. Po them vetëm një gjë. Pararësi im kishte vendosur disa hyje në spaletat e disa gjeneralve apo kolonelve të forcave të armatosura në muajin maj, një muaj para zgjedhjeve. Me liq procesi duhet të përfundonte në shtator. 7. Diçka që duhet ta përmend me dëmos është fakti se korrupsioni ka prekur dhe shërbimin informativ dhe madje të jetë negativisht. 8. Ka raporte konfidenciale ndërmjet shërbimeve të inteligjencës të anëtarëve të NATO-s, dhe nëse dikush nga jashtë mëson se ka korrupsion, atëherë kjo mund të jetë një problem të jetë i rrezikshëm dhe i madh. 9. Pra agjencia që po merret me shërbimin informativ brenda Ministrisë së Mbrojtjes duhet të ristrukturohet dhe të riorganizohet sipas standardeve të NATO-s, dhe lufta kundër korrupsionit kanë për ta bërë atë një shërbim më të mirë dhe më efikas. 10. Ne jemi një ushtri modeste, por ama gjatë këtyre viteve ne kemi shërbyer me rreth 5000 trupa në mbar botën, i cili është një numër i madh krahasuar me numrin e ushtrisë që kemi apo me numrin e qytetarëve. 11. 10 dhjetor 2013 ju siguroj që ka disa institucione apo agjenci apo ndërmarrje brenda dhe në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes, të cilat nuk janë audituar për vitesh. Agjenci që nuk janë audituar për 5 vitesh kur bazuar në ligjet e shtetit shqiptar duhet të auditohen çdo vit. 12. Kjo ka shtuar zhdullumin e kish menaxhimit të këtyre institucioneve brenda Ministrisë së Mbrojtjes dhe padyshim me abuzimin me paratë e taksa paguesve. 13. Nuk dihet nëse imami ka qenë në DNI të gjitha abuzimeve në dikasterinë e mbrojtjes, por ministri është përgjegjës moral për çdo gjë që ndodh aty, fakt ky që e përfshin në mos në mënyrë të drejtë për drejtë, në mënyrë të tërthort në çdo kohë. 14. Korrupsioni në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në forcat armatosura kishte mbërritur në nivele kaq shqetësuese, duke qenë se Shqipëria është vend anëtar në NATO. 15. Mund t'ju siguroj për diçka. Lufta kundër korrupsionit nuk filloi me kallëzimin penal që un kam bërë dje, por ka filluar që me ndryshimin e kreut të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, i cili është zëvendësuar një muaj më parë. 16. General Bazo, shefi i ri i shtampit të forcave të armatosura, është padyshim një nga njerëzit dhe ushtarakët më me integritet në Republikën e Shqipërisë. 17. 19 mars 2014, largimi i shefit të shtampit u bë për disa arsye. U largua duke dhënë dorëheqjen, por shefi i ri është një zotëri me virtyte, background shumë të mirë. Kjo e bën atë figurë model për ushtrinë shqiptare dhe për ushtrinë dhe brenda ushtrisë. 18. Kam dalë publikisht dhe kam thënë se unë e çoj këtë dosje në hetuesi, sepse besoj akoma tek institucionet e pavarura, ashtu siç u besoj dhe materialeve. 19. Është abuzuar me paratë e publikut në mënyrën më të keqe të mundshme. Paratë e modernizimit shkuan për festivalin e muzikës popullore. Shqipëria nuk është vend i pasur, duhet i bëjmë modestisht gjërat. Nga viti 2008 shqiptarët janë bërë 36% më të varfër. 20. Kam një vizion se si mund të transformohen forcat armatosura, por ato që lan ata deri dje në forcat armatosura është turp. Kanë abuzuar dhe i kanë shërbyer familjes biologjike dhe politike, që i ka drejtuar deri dje, dhe atyre u është folur dhe nga NATO për korrupsionin dhe për mënyrën se si janë drejtuar forcat armatosura. 21. Ajo që ka më të them është se me ato agjenci, pra me shërbimin informativ të ushtrisë, është abuzuar dhe shkelur ligje me të dyja këmbët. 22. Duke nisur nga të gjithë protagonistët që kam takuar, kolegët dhe partnerët brenda NATO-s kanë kërkuar që të luftojnë korrupsionin. Më kanë thënë se nuk mund të ndajë informacion të klasifikuar me ju për shkak të trashëgimisë korruptive që kemi pasur më parë, por gjërat po ndryshojnë për fat të mirë. Kemi ndryshuar shefin e shtabit, dham shembuj të mirë. 23. 10 prill 2014. Unë jam këtu për të siguruar publikun dhe institucionin e presidentit se në asnjë gërm të draftit apo të projekt ligjit, i cili do të ristrukturohet në frymën e të gjithë reformave dhe gjithë ristrukturimit që i duhet bërë bazës ligjore, mbi të cilin mbështetet veprimtaria e forcave të armatosura dhe Ministrisë së Mbrojtjes, ekzekutivit dhe institucionit të presidentit, nuk kanë të shkuar ndonjë cënim të kompetencave kushtetuese të presidentit të Republikës. 24.
Në kohën që unë kam qenë në opozitë, ne kemi pretenduar me të drejtë më shumë se në një rast, se keq menaxhimi që i voi bëhet forcave të armatosura, pronave publike në dispozicion të forcave të armatosura, strukturave paralele apo atyre strukturave që dolën jashtë kuadratit ligjor, të cilat forcat e armatosura me të gjithë strukturat e veta kanë detyrimin të mbrojnë dhe sigurojnë integritetin e Republikës së Shqipërisë dhe sigurinë e qytetarëve të saj. I mbetem këtij pretendimi dhe ju siguroj që do të bëj çështë mundur bashkë me qeverinë për ta futur historinë e forcave të armatosura në rrugën e drejtë, aty ku e kanë derin dhe detyrimin. 25. Pra unë në të gjitha rastet në diskutimet që kemi bërë për këtë projekt ligj, kam qenë e qartë dhe e prerë se ky menaxhim siç bëhet sot nga Presidenti i Republikës, do të vazhdojë të jetë i tillë. Falënderit, zonjë. Keni diçka për të shtuar ose për të hequr deklaratave të para, se do keni më vonë edhe 25 tjera, pra 50. Është interesante mënyra se si e keni organizuar këtë gjë. Unë kam vetëm një koment për të bërë. Shikoj konsekuencë të mirë të atyre që kam thënë që në fillim dhe asaj që kam thënë i mbetem nuk i heq asnjë presje. Kjo lidhet me memorien apo me konsekuencën tuaj? Jo, kjo lidhet me konsekuencën time për t'i çuar gjërat deri në fund dhe për t'i bërë gjërat siç duhet në respektim të kushtetutës edhe të betimit që kam bërë mbi të. Vetëm një gjë kam për t'i rikthyer edhe një herë asaj atyre akuzave të opozitës. Ju e keni qartë për çfarë periudhe bëhet fjalë akuza, sepse themi ose dëgjojmë nga opozita, nga zoti Imami, nga zoti Basha, nga zoti Berisha që ka pasur trafik droge, po periudhën nuk kemi të qartë. Ju jeni qartë për kur e ka fjallë në opozita? Unë nuk besoj që ja vlen të kthehemi më këti debati. Ajo për cilën unë jam e qartë është që në vite nuk është audituar, nuk është inspektuar, ose është bërë sikur. Kështu që është krejt normale që... Nëse, më falë që ndërpres, po më pyrë si një kolegë, mos ka ndodhë para 15 shtatorit kjo, thë. Një kolegë, dhe nuk po e them emrin fjesht sepse nuk më tha që thua emri, po pyetja është shumë interesante dhe unë qesha, mos ka ndodhur për 15 shtatorit apo pas 15 shtatorit? Ju ka shkuar në vendin? Zoti QAFOKU, në pozicionin që unë kam, në pozicionin që shefi shtabit ka dhe në pozicionin që gjithë agjensit dhe organizmat e varësis kanë, drejtusit e tyre kanë, marrin, japin informacion të përditshëm të natyrave nga më të ndryshmet. Problemi është se sa seriozisht meren, se si trajtohen, bazuar në gjitha regulat edhe ligjet e shtetit, dhe ka shumë mundësi që shpeshherë unë heq plurin edhe të informacioneve të vjetra për të verifikuar dhe për të mbajtur të pastër veprimtarinë e forcave të armatosura. Edhe duke e hequr plurin, sigurisht që ndofta shqetësoj dikë. Po ky nuk është më një problemi imi. Problemi im është jo vetëm që ta bëj këtë gjë. Jo vetëm që ta bëj këtë gjë, sepse është në detyrimin tim. Prandaj dhe është një problemi imi. Por të shikoj edhe përpara. Sepse është e vërtetë ajo çka un kam thënë në të gjithë insertet që ju nxorën dhe në të gjitha deklaratat që un kam bërë. Po ka dhe një të vërtetë të madhe mbas kësaj. Ne do shikojmë përpara për të realizuar reformat, për të ndryshuar kuadrin ligjor i cili tashmë është vjetëruar, sepse na duhet të shikojmë përpara dhe kjo është shumë e rëndësishme. Na duhet të përmirësojmë gjërat. Pra ne nuk është qëllim në vetvete që të nxjerrim dosje, të çojmë dosje, të luftojmë korrupsionin vetëm në këtë mënyrë, jo. Ne duhet të nxjerrim edhe mësime. Por ndërkohë duhet i tregojmë publikut që po vjen një moment që ka drejtësi, vjen një moment që njerëzit trajtohen në mënyrë të barabartë dhe bazuar në merita, dhe vjen një moment që fillon një mënyrë tjetër menaxhimi, qoftë ky politik, për të mundësuar një rrugëtim më të shpejtë dhe më të drejtë, tashmë jo drejt asaj rruge që ne e kemi mbritur që është antarësimi në NATO, por të qenit denjësisht i barabartë me vendet e tjera, dhe një rrugëtimi i cili na pret dhe që është në prag të derës, që është marrja e statusit të vendit kandidat
dhe vazhdimi i kësaj rruge. Dhe duhet ta shikojmë me pozitivitet. E kërkoj këtë edhe nga mënyra se si ju pyesni apo mënyra se si ju komentoni. Sepse nuk bëj gardianin, bëj ministrin, bazuar në një program të qartë dhe bazuar në një vizion të qartë. Edhe këtë më duhet ta përcjell edhe ju, edhe publikut, sepse është e rëndësishme që bashkë me gjithë këtë debat mbase të panevojshëm që ku humbim kohën e qytetarëve, edhe timen pse jo, por nga ku edhe nga kjo humbje ka një rezultat, ka një finalizim të gjërave, të mundsojmë përmirësimin e të gjitha punëve, duke përfshirë edhe të punëve që bëjnë forcat e armatosura. Zonjë, ju një nga akuzat e tjera që keni bërë ju personalisht, është ajo edhe në një sert unë e kisha që ka korrupsion në radhë të shërbimit informativ të ushtrisë. Madje një deklaratë akoma më fort është ajo që ju keni thënë se nga shërbimet aleate, vendeve aleate, është deklaruar se është ulur ose nuk ka besim pikrish për këto informacione nga ushtria e jonë. Unë kam pasur para disa ditësh kryetarin e Komisionit të Sigurisë Kombëtare, zotin Brau, i cili deklaroi se dhe ai vetë personalisht do involvohet të kërkoj një komision tjetër hetimor për atë që quhet puna e shërbimit informativ të ushtrisë dhe sipas zotit Brau, është arritur deri aty sa janë përgjuar edhe diplomatë të huaj në Shqipëri, në Tiranë. Sa e vërtetë është kjo? Ka një proces të hapur në prokurori lidhur me këtë çështje, bazuar në një kërkesë që unë kam bërë pranë prokurorisë për të hapur një proces hetimor. Procesi është në hetim. Ndaj, unë mund t'ju them vetëm se mund t'ju jap vetëm këtë informacion. Për aq kohë sa prokuroria e përgjithshme heton për këtë çështje, më duhet të ruaj të drejtën e mos komentimit më shumë se kaq. Por imbetem, asaj që edhe ju nxorët në një nga në insert që po, mua më është thënë që ne nuk kemi besim tek ju sepse shërbimet tuaja të inteligjencës ka korrupsion, shërbimet tuaja të inteligjencës janë keq përdorur më parë, ndaj ne në fakt po punojmë për të sistemuar edhe bazën ligjore mbi të cilën këto shërbime bazohen, por padyshim edhe punën për të mundësuar një siguri më të madhe, sepse është edhe ato shërbime, se nuk flasim vetëm për një shërbim, ka një rëndësi specifike të veçantë për sigurinë e qytetarëve shqiptarë. A shritur ky besim, do të thëmë besimi ish ndaj shërbimit sekret të ushtrisë që nga momenti që keni marrë ju detyrën? Po ju këshilloj të bëni një survej edhe të verifikoni nëse a shritur kjo. Se kam këtë mundësi, zonjë, po e bëja me gjithë qef, po ju si ministre mendoni që me masat që ju keni marrë, jo vetëm atë, po themi, organizimin, po edhe të kuadrit ligjor që ju popunoni dhe e keni deklaruar disa herë. Besoj që është shpejt për ta bërë këtë vlerësim, sepse tendenca, ajo që unë mund të ndaj me ju është kjo. Shërbimet informative nuk do të keq përdoren më. Ke 7 muaj që e thua këtë? Nuk mund të thua që nuk po keq përdor? Nuk po keq përdor. Nuk janë keq përdorur që nga momenti që unë jam bërë ministre dhe nuk do të keq përdoren. Atëre, kur do ta dëgjojmë ne deklaratën nga goja juaj që shërbimet e vendeve aleate besojnë të shërbimi informativ i ushtrisë sonë? Jo, këtë mund të ta verifikoni në një të ardhme të afërt duke intervistuar në një shërbim informativ të në një aleati. Jo, edhe këshu bëhet më e besushme se sa po ta them unë. Para tre vjetëve intervistova Rasmussen, po atëre ne mendonim që i kishim një në regu. Nuk e di se çfarë, nuk më kujtohet se çfarë ju ka thënë sekretari i përgjithshëm atë kohë juve që nuk kishit në kuvend. Okay. Atëre s'kishte të bënte me përgjigjen që ju keni kërkuar gjithsesi. Megjithatë, zonjë, ju prapë të shërbimi informativ
sipas ka një përcaktim të personelit, ka një raport që duhet I personelit teknik po themi dhe forcave dhe numrit të forcave. Në mosgaboj numri ushtrisëson kalon te 9000, në mosgaboj? 9250 janë sot. Atëherë si është raporti njësive operacionale me flas ministri dhe ushtria, do të si është raporti njësive operacionale me institucionet investigative, sepse me atë që di un vendet e NATO-s duhet të kenë një raport të përcaktuar që do thotë kontroll. Çdo vend I NATO-s besoj që ka një mënyrë të vetën të organizimit, e cila padyshim ka dhe një kornizë të përbashkët. Ne kemi numrin të egzageruar. Do të thënë të numrin si numër total. Në total të shërbimit tim ton informativ. Sa numri ju? Numri është tenton të jetë pothuajse afër 500-ave, është më pak. Por për një ushtri modeste në numër si ushtria jon, ky është një numër I egzageruar. Unë besoj që me aprovimin nga ana e parlamentit të ligjit të ri për shërbimin informativ të ushtrisë, do të kemi dhe një reduktim të strukturës në mënyrë që... Sa e mendoni, nga 9000, sa mund të shkoj? Jo, po flasim në qoftë që flisni për institucionet e investigative, nëse në qoftë që flasim për numrin e forcave tona të armatosura, më lejoni të ndaj edhe një herë me publikun e nderuar që ndjek këtë debat, që ekziston një dokument strategjik që quhet dokumenti strategjik I rishikimit të strategjisë mbrojtjes, I cili është një dokument I përpunuar për një kohë relativisht të gjatë, konsiderueshme, nga ekspertët e Ministrisë së Mbrojtjes dhe Shtabit Përgjithshëm, por nën mbikëqyrjen, supervizionimin, mbështetjen e zyrës së sekretarit të mbrojtjes të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ky është një dokument I aprovuar në prill të vitit që kaloi nga qeveria tjetër, dokument mbi cilin është bazuar një ristrukturim I forcave tona të armatosura, propozimi I cili është në tryezën e presidentit. Ristrukturimi ka të bëjë me një zvoglim të numrit të shtabeve të ushtrisë shqiptare nga 7 në 5, në mënyrë që forcat armatosura të kenë operativitet më të lartë, të kenë përgjigje më të shpejtë dhe të mund të ketë më pak burokraci, të mund të menaxhohen më lehtësisht me qëllim rritjen e mënyrës se si I përgjigjet një çështje, një emergjence, një problemi. Shko, zoti QAFOKU, ju duhet të dini një gjë që është themelore në diskutimin tonë. Në momentin që Shqipëria është bërë në vitin 2009 antar I NATO-s, ka ndryshuar totalisht mënyra se si vendi Shqipëria mbrohet. Sepse është kaluar nga një mbrojtje individuale, ku Shqiptarët bënin gjithçka brenda territorit tyre, në një mbrojtje kolektive. Sot që flasim, ajri I Shqipërisë supervizionohet, mbështetet, mbrohet, nga forcat aleate. Qendra të rrehon në Spanjë dhe forcat aerore italiane dhe forcat aerore greke që policojnë ajrin e Shqipërisë. Ne bëjmë disa gjëra të tjera. Ne na kërkohet për shembull, ne na kërkohet një sa kapacitete kemi që mund t'i vëmë në dispozicion të mbrojtjes së përbashkët kolektive NATO. A stërvitemi në zonjë? Pa tjetër që stërvitemi. Sa është budgeti për stërvitjen? Dëgjoni, qëfar në duhet ne kur ju mendoni që ne stërvitemi? Ne në duhet kemi disa forca speciale të cilat ne përgjësisht I dërgojmë në misione paqëruesi. Ne në duhet të kishim gati batalionin nëmër 2 këmësorisë. Se kemi? E di pëse nuk e kemi?
kemi kaq vite që i themi NATO-s që të lutem na e shtytë disa vite ta bëjmë këtë gati, sepse nuk e bëjmë gati sepse nuk kemi para ta pajisim. Do thoni ju po sa me armatim armatim të lehtë, armatimin e duhur, pajisjet e duhura, madje edhe transportier të blinduar. Dhe kur mund të arrijë kjo? Jo, do të më pyes se një herë po pse nuk është arritur në kaq vite? Se kemi thënë që para e ka se ka fajn PD-ja. Jo, e ka fajn, jo, shumë banale ta themi kështu. E ka fajn keq menaxhimi dhe keq përdorimi i fondeve kur qeveriste dikush tjetër. Po pra, i qeverisë PD-s. Ata e kanë fajin. Po shiko, është shumë, ju a them dhe një herë, është shumë banale të thuhet e kanë fajin ata. Është një keq qeverisje që i është bërë paradhët e taksa paguesve. Është një keq qeverisje që i është bërë të gjithë mënyrës se si ka funksionuar deri më sot. Për te rezultateve pozitive që ushtria ka mbritur. Për te transformimit që ka ndodhur. Duhet të ishte bërë shumë më shumë dhe ajo çka është më e rëndësishme. Forcat armatosura nuk duhet të keq përdoreshin. Dhe kur them forcat armatosura, i përfshi të gjitha brenda. Nuk duhet të bënin veprimtari antikushtetuese. Nuk duhet të përdoreshin për gjëra që e kanë të ndaluar që të përdoren. Dhe kjo është diçka që duhet dhe do të ndaloj, ose ka ndaluar. Për te i kësaj, ne do të vazhdojmë procesin e rritjes profesionalisht të forcave të armatosura, ne do të vazhdojmë mundësimin e rritjes së buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes në raport me GDP-n, sepse është një kërkesë e cila vjen jo vetëm nga NATO, po është një kërkesë që vjen edhe nga situatat gjeopolitike të cilat shpesh herë, sidomos në rastet në këto vitet e fundit, kanë filluar të precipitojnë dhe flasin gjithmonë në konotacion negativ. Ju e patë situatën, e keni parë vetë situatën e Siris apo të vëndeve të Magrebit. Sot kemi një tjetër situatë që mund të jetë nesër një situatë emergjence për ushtrit NATO, që është kriza Rusi-Ukrain e këshume radhë. Pra, forcat tona të armatosura, për aq sa kërkohet, duhet të jenë të gatshme të përgjigjen. Qoftë me repart të policisë ushtarake, qoftë me batalionin e dytë këmësorisë, qoftë edhe në detyrimet jashtë kësaj që përmëndim. Policimit bregdetit shqiptar dhe emergjensat civile dhe të gjitha ato detyrime që rjedhin qoftë nga kushtetuta, qoftë nga ligjet e vëndit dhe që kanë të bëjnë me këtë sektor. Zonjë, kjo është koncepti juaj politik dhe është mëse me vlerë kjo që dëgjojmë në aspektin e vizionit që ju keni për ushtrin dhe për ministrin. Po kam një pyetje të drejtë për drejtë. Sa i mbështesin dhe si i mbështesin ju ushtarakët? Sepse edhe në këto mesaje që po vinë dhe në Facebook dhe këtu është fillojnë, themi nuk e kemi marrë lekët e ushqimeve të kësaj, nuk e kemi marrë lekët këtu. Në këtë moment që unë dëgjoj këtë që ushtarakët kanë këto ankesa, me thënë drejtën, më duket sikur politika nuk e mbështet trupën ushtarake. Atëherë ju them, ka disa momente që të cilat duhet realisht të ndalemi. Edhe unë ju falenderoj për problematikën që ju sillni, edhe për shkak të njerëzve që na ndjekin, edhe që ndajnë me ne problemet që ushtarët apo ushtarakët kanë. Ushtrisë ju hoq spitali ushtarak. U mor një vendim i Këshillit Ministrave, pa u hequr spitali nga plani për hapjes ushtrisë. Pastaj mbas sa muajsh u tha, me që qeveria vendosi, të lutem president firmos pak dekretin. Në fakt, duhet jetë kundërta, por nuk po i hym këtë diskutim. Në mes të vitit kaluar, me nëpërmjet një VKM-ja, ushtrisë ju hoq ushqimi. Madje gjëja që dua të ndaj, jo më gjë, sepse ushtarakët trajtoheshin me ushqim. Që bënin shërbim. Jo vetëm, të gjithë ushtarakët trajtoheshin me ushqim. Që bënin shërbim, që bënin stërvitje, që ka një tabelë se cilët janë ata që e përfitonin këtë gjë. Në mes të, besojnë korrik, doli VKM-ja, pra pa ardhur qeveria e re, dhe tha nuk do të jepet më. Por ajo që ka është më shqetësuese, është që në fillim të vitit,
buxheti nuk e kishte parashikuar që nga janari deri në korrik, se në korrik doli VKM-ja, të mund t'i jepej. Okej, kuptoj për një arsye ose një tjetër, qeveria nuk i menaxhonte dot deficitet që kishte dhe mori këtë vendim. Ndërkohë buxheti që ishte hapur për 2014-ën nuk ishte hapur fare. Ndaj kush menaxhonte paratë ushtrisë në atë kohë, u gjend përpara një fakti të kryer dhe para një vështirësie shumë të madhe. Sepse me ligj ushtarakët e kishin të drejtën ta merrnin ushqimin, ndërsa fondi nuk ishte hapur. Dhe u gjendën në këtë situatë krejt qesharake dhe krejt të vështirë dhe as kërkush nuk dinte se si duhet vepronte. Zgjidhja? Zgjidhja ishte paratë nuk ishin. Po tani? E di çfarë ndodhi në ato në atë periudhë? Disa nga për shembull forcat toksore kishin disa para, edhe thanë po ju a japim ushtarëve se nuk dim se çfarë do të ndodhi. Po them forcat detare nuk i kishin këto para, sepse menaxhojnë para sure. që u takojnë forcat ajrore, detare, toksore, nuk i kishin dhe nuk ju a dhanë. Atëherë ushtarakët u gjendën në një situatë krejt qesharake ku Rolandi e merrte ushqimin, ndërsa Mimi nuk e merrte sepse i përkisnin dy forca ndryshe brenda atij ushtri. Pra u krijua një paqartësi dhe u krijua një shqetësim i cili përfundoi me një situatë siç është kjo situata për cilën shpesh herë me të drejtë ushtarakët angon. Tani ne kemi këtë VKM, vazhdojmë të mbetemi kësaj VKM-së së dal nga qeveria e mëparshme. Korrekt. Ku ushqim do të marrin vetëm ata, ka disa specifika që janë në stërvitje, që dalin në det, që bëjnë roje, pra jo do mosdoshmërisht edhe oficeri që rrinë në zyrë. Ne kemi zbatuar këtë, siç është vendimi Këshillit Ministrave, dhe do të mundohemi që në një të ardhme krejt të afërt, të rimundësojmë edhe njëherë, pra të risjellim edhe njëherë tek ushtarakët atë që ishte. Kur? Shiko, nuk e kemi mundësuar dot. Se dëgjon ai ministri i financave thot. Po ministri i financave ka të drejtë zoti QAFOKU. Ku ti gjejnë këto lekë thotë ai? Po ka të drejtë zotri, sepse ka trashëguar një borxh mbreslënës. Që ti jemi sinqert, edhe unë kam të drejtë, sepse borxhi që unë kam trashëguar nga viti 2008 e deri më sot, rri nga 16 milion në 20 milion euro. Po ku? Fatura të papaguara, shërbime ndaj të tretve të papaguara, borxhe të gjitha natyrave, borxhe ndaj kompanive. Në thë një borxh që ke shurë sytë se du t'ishe i borgjë, për shumë. Se 20 milion euro, që disa fatura e? 1.2 milion euro pagesa për trajnimet e pilotve. Po jo them një, me që është e pare gjë që më vjenë mëndë. Po ku janë trajnuar këta pilotët? Në Angli. 1.2 milion euro? Po. Po që kanë bërë pasaj edhe? Jo, që kanë bërë, ata e kanë regull trajnimin e kanë, po jo them, a më thatë më thoni një borgjë. Po jo them një nga borgjë. Mirë, mund të thosh edhe një tjetër? Mund të them edhe një tjetër? Po, borxhe... Që diqën, sepse një përmendët sot ishit në vahun e dejes, një diçka aty që thatë që duhet ishe pastruar. Jo, problemi është që ne kemi pasur borxhe ndaj qezit, borxhe ndaj... Jo, këto i kanë gjithë ato. Borxhe të që lidhen me atashet ushtarak, borxhe ndaj studentve që studiojnë jashtë, gjithë farsoj në atyre borxhe. Po, sepse ne kemi një student që studiojnë jashtë, ka një kontratë dhe për shembull në atë kontratën... Paguaj. Jo, në atë kontratë për shembull thuhet që shteti shqiptar, Ministria e Mbrojtjes të paguan një udhtim që ti të vish një herë në shtëpi. Po? Po kanë 4 vjet studentët nuk e marrin. Pra shembull ju dhash plot. Se do të thënë kjo shifra që unë them nuk është një shifër e krijuar për të bërë politikë. Është një shifër e sakt që ka ca fatura nga mbrapa. Edhe besoj që të paktën në këtë gjë më besoni që unë nga faturat kuptoj. Mirë. Aty je në fushën tënde. Një ish ushtarak më dërgon një pyetje që lidhet me atë që ju thatë pak më lartë. Nëse Shqipëria ka një rrezik
sa të marrë vendimin NATO, a përballon vetë në një rrezik vetë Shqipëria, ushtria shqiptare? Shqipëria është vend antar I NATO-s. Dhe për shkak të mbrojtjes kolektive, NATO përgjigjet në të gjitha rastet që Shqipëria do të jetë në rrezik. Në të gjitha rastet. Okay. Prandaj Shqipëria dhe shqiptarët të jenë të qetë, se do të jetë gjithmonë kështu. Ushtarakët e kanë merak këtë sigurinë. Është në detyrimin e tyre ta kenë merak. Okay. Të dikim publicitet dhe pjesën e dytë të insertit me 50 fakte. Sigurisht që draftet janë materiale në diskutim, të cilat janë dërguar për të diskutuar në institucione që ky draft prek, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Financave, Ministria e Brendshme, Prokuroria e Përgjithshme, Institucionet e Shërbimeve Inteligjente, është Presidenca, Parlamenti për të gjitha institucionet që prekin nga ky draft janë të njohura me propozimin që kemi bërë. 27. Ka pasur një tejkalim të kompetencave të institucionit të inteligjencës ushtarake, tejkalim ky I cili pastaj ka çuar në veprime teje të palishme. Sot ky është një aktivitet I cili është në bashkimin e prokurorisë së përgjithshme dhe për këtë shpresoj se të gjithë ju jeni një orë dhe nuk mund të ndalem më shumë se kaq. 28. E rëndësishme është që rrisia që sjell projektligji sot është kufizimi I veprimtarisë së këtij shërbimi. Atje ku kushtetuta e përcakton se si duhet të jetë kjo veprimtari dhe fokusimi I këtij shërbimi tek forcat armatosura, dhe Ministria e Mbrojtjes dhe padyshim fokusimi tek ato shërbime apo sankcione të kërkuara nga agjencitë homologë qofshin të NATO-s apo të Bashkimit Evropian, apo të partnerëve tan ku Shqipëria ka marrëdhënie dypalëshe me ta. 29. Gjithmonë e fokusuar tek siguria që duhet të krijojë ky shërbim, tek forcat armatosura dhe në Ministrinë e Mbrojtjes, në gjithë hallkën e vetë të komandimit. Ky është një shërbim suplementar, komplementar me shërbimet e tjera të inteligjencës, por gjithmonë I fokusuar vetëm në këtë drejtim. 30. 16 prill 2014. Reagimi I Ministrisë së Mbrojtjes ka qenë tempestiv. Të nesërmen e ditës së njëjtë ne kemi kërkuar prokurorisë së përgjithshme të çojë letim lidhur me vërtetësinë e deklaratave të ish-ministrit, kryetarit të Partisë Demokratike dhe mediave që shoqërojnë ata. 31. Kërkesën e kanë përsëritur me të njëjtin tempestivitet edhe të ënën, duke treguar vullnetin e patundur të institucionit që unë drejtoj dhe timin personal, por hedhjen drejt mbi atë çka u pretenduan në seancën parlamentare dhe jashtë saj prej opozitës. 32. Në të njëjtën kohë kam dhënë garanci se Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat Armatosura do të ishin ashtu siç edhe janë sot e gjithë ditën, të gatshme për të vënë në dispozicion të strukturave të prokurorisë çdo informacion të nevojshëm. 33. Meqense unë besoj tek ndarja e pushteteve dhe I respektoj ato, në opinionin tim kjo ishte rruga e drejtë dhe ligjore që duhej ndjekur për të investigimit që vjen nga vetë strukturat e ushtrisë. 34. Dua shumë që pjesa e shëndoshë e opozitës së sotme me gjithë ndonjë mungesë të rëndësishme për fat të keq, të mos dalë mbrojtje të pambrojtshmes, por të ndërtoj me mençuri të ardhmen politike të forcës që përfaqëson dhe njerëzve që e mbështesin. 35. Thën kjo të lumbacet pa ngjyrë që lëshohen pa kriter, janë të destinuara të bëjnë zhurmën e radhës, por vetëm kaq. Opozita është aty për shumë më shumë. 36. Përse I përket atyre që ju me të drejtë I quani aludime, më duhet ju them që prej fillimit, unë në cilësinë e Ministres së Mbrojtjes kam dëshmuar se njoh institucionet dhe zbatoj ligjin, zbatoj procedurat dhe respektoj sidomos ato të cilat me ligj kanë të bëjnë me përdorimin, shfrytëzimin dhe menaxhimin e gjithfarë të dhënash të klasifikuara me të cilat njihem për shkak të detyrës çdo ditë. 37. Ajo që dua të nënvizoj është misioni fiksnik që forcat armatosura kanë, angazhimi I tyre I përditshëm për të siguruar atë që shpesh qytetarët me të drejtë konsiderojnë krejt normale dhe të natyrshme, integritetin territorial dhe mbrojtjen. S'ka asgjë të përbashkët me baltosjen dhe shpifjet deniguese të bëra qëllimisht dhe dashagjësisht në adresë të tyre. 38. Partia në opozitë duhet të kuptojë se një ndër arsyet e humbjes së thellë ishte e pikërisht dështimi që ajo pati, kur pretendonte se qeveriste me duar të pastra.
39, rrëshfeti i përdorimi antikushtetues dhe abuzimi me ligjin ishin kthyer në sistem, por kur fusha ku sistemi rezistonte, ishte ajo i mbrojtjes gjërat patën një tjetër dimension, pasi kishin të bëni me fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, përveç se të Shqipërisë dhe Shqiptarve dhe një vendi antar të NATO-s. 40. Gjatë këtyre 23 viteve politik pluraliste, ajo çka ka munguar më shumë kanë qenë veprimet konkrete për të tetuar apo gjykuar nga drejtësia rastet e abuzimeve me detyrën dhe pushtetin. Ka qenë dash në detyrimin tim kushtetues dhe ligjor si ministre të çojë në prokurori të gjitha rastet e gjykuara abuzive nga Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm. 41. Dhe kështu kam bërë, jo vetëm në këtë rast, por që në fillim të erës, do të vazhdoj të bëj këtë për çdo rast që ekspertët do të gjykojnë se ligji është shkelur dhe morali është përdhosur. 42. Unë vazhdoj të insistoj dhe besoj se prokuroria është aty për të shërbyer respektimin të ligjit, jo si qëllim në vetvete, por si mision në funksionim të një shteti që duhet të funksionojë ndryshe nga ç'është mësuar të funksionojë deri dje, shtet në shërbim të qytetarëve. 43. Qëtërimi të sakt pa dit nuk jam 5, por shumë më tepër. Në DNA-n time jo në gjitha rastet, prokuroria ka vepruar me seriozitet, ndjeshmëri dhe përkushtim që besoj se kanë merituar dhe meritojnë çështjet e ngritura prej nesh. 44. Kjo nuk do të thotë se nuk kemi besim tek institucioni i akuzës, ndërkaq ne nuk na mungon vullneti për të vazhduar në rrugën tonë, jo vetëm të padis, por edhe të punës konstruktive për të realizuar objektivat të cilat i kemi vënë vetes, si Ministri e Mbrojtjes dhe Forcat Armatosura. 45. E vetë një gjë që mund të them, për aq kohë sa çështjet janë tashmë në prokurori, është abuzimi me Forcat Armatosura dhe aq më pak, me ato speciale nuk do të ndodh më nën qeverisjen tonë. 46. Dhe me qënë se jemi tek Forcat Speciale, duhet të ndalem së pari tek kontributi i jashtëzakonshëm që japin ato në funksion të sigurisë dhe demokracisë në botë, duke nderuar kështu flamurin me shkap dykrenare, dhe së dyti tek abuzimi disa ditëve më parë kur media u përdor nga aktorë periferik të policisë në dëm të moralit të tyre. 47. Morali i forcave speciale, sidomos të djemve në misionin paqëruajtës në Afganistan, është i shenjtë dhe nuk mund përdoret si shami për të fshirë djersit e QAFOKU-ve që bëjnë sikur prodhojnë politik. 48. Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat Armatosura janë në një proces të rëndësishëm implementimit të gjetjeve dhe rekomandimeve të dokumentit të rishikimit strategjik të mbrojtjes. 49. Ekziston një platformë e cila orienton si zhvillim strukturor ashtu dhe ndërtimin e kapaciteteve të forcave të armatosura me qëllim përmbushjen e misionit të tyre kushtetues dhe detyrimeve ndaj aleancës. 50. Ka lindur nevoja e ndryshimeve ligjore, disa prej të cilave duhet të ishin bërë me kohë. Jemi në momentin e dur në të drejtën tonë ta shtym përpara këtë proces. Kjo qasje nuk ka të bëjë asfare me prekjen e kompetencave kushtetuese të presidentit. Në takimin e fundit jo publik që unë dhe shefi i shtabit kemi pasur me zotin president, jemi përgëzuar për ecurinë e reformës. Faleminderit, zonjë, një nga konfliktet tuaja është ajo me presidentin e Republikës, zotin Bujar Nishani. Unë e kisha para disa ditë zotin Nishani dhe e kam pyetur për këtë, dhe nuk ka ndonjë gjë të re dhe nga ana juaj dhe nga ana e zotit Nishani në këtë përplasje, dhe ju jeni shprehur disa herë. Unë pyetje nuk për i referohem në pyetjen time as juve as zotit Nishani, por si do i përgjigjeni ju atyre që mendojnë dhe që kanë deklaruar se e gjithë kjo marrja kompetencave ka një synim, sidomos pjesa e pronave të ushtrisë për t'i ndarë dhe për t'i privatizuar vetë Ministria e Mbrojtjes. Atëherë më lejoni t'ju korrigjoj, ju thatë një nga konfliktet tuaja, unë s'kam asnjë konflikt. Po që është, paqe? Jo, s'kam asnjë konflikt. Zoti Nishani bëri një analizë të rëzojnë si që është këtë? Unë nuk kam asë një konflikt. Zoti Nishani nuk e ditë nëse ka apo jo, po unë nuk kam. Është ndryshe, është ndryshe. Kur ju të tonë të meri kompetencat që qëtë? Jo, ju lutem. Atëhere, kjo është një afirmacion që u bërë, apo është pyetje? Po, tani, kur në projekt është dërgohet në parlament... Më falë, Zoti QAFOKU, po keni investiguar në njerë për këtë gjë, apo e thoni kështu nga që keni dëgjuar në media? Jo, nuk kam dëgjuar media, jo kam dëgjuar, unë nuk e dëgjoj media, unë bëj. Atëherë ku e keni të verifikuar që janë marrë kompetenca? Po emërimi
emërimi dhe shkarkimi I generalëve, zonjë, si unë fakte kam pasur nëse... Atëherë, jo, më lejonit ju ndimoj, nuk është e nevojshme ta gjeni te tableti juaj. Jo, të gjeni atë momentin e draftit. Nuk është e nevojshme, por më lejonit ju sqaroj ju edhe publikun lidhur me këtë çështje. Presidenti ka disa kompetenca të sankcionuara në kushtetutë. E kam thënë dhe do të arritem. Nuk I është prekur asnjë e drejtë kushtetuese presidentit të Republikës. Por, dua të ndalem pak këtu. Dhe mos harrojmë që Republika e Shqipërisë është Republikë Parlamentare. Ku presidenti është një figurë honorifike që është atje për të garantuar... Honorifike? Është atje për të garantuar... Një sigurt zonjë? Ju lutem. Është atje për të garantuar, e them në kuptimin në respekt, në pozitiv të gjës, për të garantuar... Po, për të garantuar... Gati e kemi semi prezidenciale? Për të garantuar kushtetutën e këti vëndi. Në vite, të drejtave dhe kompetencave të presidentëve I janë bashkangjitur përveç të drejtë detyrimeve kushtetuese, drejtave kushtetuese që presidenti ka, të sankcionuara në kushtetutë, në ligje të ndryshme, edhe disa atribute të ekzekutivit. Kushtetuta është bërë në vitin 98. 98. Ligjet që rregullojnë, me të cilat bazohet veprimtaria e forcave të armatosura dhe të dhe Ministrisë Mbrojtjes, janë pak mbas vitit 2000. Shqipëria ka hyrë në NATO në vitin 2009, dhe me hyrën e Shqipërisë në NATO, nuk është shtuar vetëm një emër në listë, por ka ndryshuar komplet koncepti I mënyrës se si Shqipëria sot mbrohet, I mënyrës se si sot forcat armatosura aktivizohen, procedojnë në suazën e ushtrive vënde antare të NATO-s. Thënë kjo më thjesht dy fjalë. Me kushtetut, Presidenti I Republikës dekreton shefin e shtabit me propozim të kryeministit të vendit. Me kushtetut, sot, me kushtetutën që është sot, pavarësisht se në opinionin tim personal, kjo nuk ka të bëjë me diskutimin, Kushtetuta e vitit 98 I ka kryer funksionet e veta, duhet të ketë disa ndryshime për shkak të zhvillimeve të mëdha që kanë ndodhur në këto vite. Kushtetutën zonë se para 4 viteve e bë ndryshime në opinionin tim thash. Në opinion unë mund të kem një opinion personal apo jo. Dhe fakti që një kushtetut në opinionin tim ka nevojë për ndryshime për t'u përgjigjur të rejave të mjedisit politik ku ne jetojmë dhe gjeopolitik ku ne jetojmë, nuk do të thotë domosdoshmërisht të bërit leck, sepse nuk ishte ky qëllimi im kur thashë që duhet të ketë disa ndryshime, por kjo është një diskutim tjetër. Në kushtetut, kompetenca tjetër e presidentit është dekreton me propozim të ministrit të mbrojtjes komandantët e forcave ajrore, detare dhe tokësore. Në kushtetut, me propozim të ministrit të mbrojtjes, presidenti dekreton oficerët e gradës lartë, pra generalët. Ka disa eksperienca interesante, po thuaj se të gjitha eksperiencat e vëndeve antaret NATO-s, kanë disa e mërus të përbashkët, që janë, sidomos në vëndet ku republikat janë parlamentare, pushteti ekzekutivit është I qënësishëm dhe I spikatur. Nuk po ju marë Gjermanin, ku Ministri I Mbrojtjes I Republikës Federale Gjermane është në ko pache komandant I forcëve të armatosura, dhe në ko lufte është kancelari. Nuk po ju marë Gjermanin. Një egzagjerim do ofta mund të është. Po një demokraci e spikatur. Po kë po mërë? Po ju marë Italin. Ku presidenti, nga pikpamja kushtetuse, ka po thuese, gjithmonë kur flasim për temën që jemi duke folur, të njëjtat të drejta kushtetuese si që ka
siç e ka kushtetuta e Shqipërisë. Ajo çka dua të ndaj me ju është kjo. Po. Që kur një oficer madhor lëviz, masi e ka marrë këtë titull, masi është dekretuar nga presidenti, nga një pozicion në një pozicion tjetër. Pra në qoftë që unë ju them që një general lëviz sipas një kërkese. Nga komandant KDS-je te komandant BRML-je që ju nuk i thot pothuajse asgjë. Jo ju personalisht, po them publikun no. përgjithësi. Nuk dekreton më presidenti. Madje, në qoftë që flasim për Italinë, nuk merret as ministri, po merret shefi I shtabit, që ka më shumë kompetenca nga çka shefi I shtabit, sepse është ai që di që një oficer I lartë sot kam nevojë që të jetë këtu, nesër kam nevojë që të jetë diku tjetër. Dhe këto janë të përcaktuara në ligjin që daton 10 vjet më parë, pra kur vendi nuk ishte vend antar I NATO-s. Po pse e përsërisun këtë gjë? Gjithmonë vendi antar I NATO-s. Sepse mundet që shpejtësia me cilën ne duhet I përgjigjemi një operacioni, një kërkese të NATO-s, që mund të jetë një kërkesë urgjente, për shkak të gjithë precipitimeve të një situate as pak të këndshme. Marrim një situatë hipotetike, ë? Nuk mund të presi që një general që un kam nevojë ta çoj diku, të presi dekretin e presidentit për të lëvizur, se nuk ka sens. Vim tek struktura dhe plani për hapjes. Kush I menaxhon pronat publike në një vend që është një demokraci republik parlamentare? Ju pyes. Ekzekutivi. Qeveria. Okay. Tani, unë e dëgjova pak tendencën për të thënë që do ta marrin planin e përhapjes sepse duan të menaxhojnë pronat. Okay. Kjo është një luftë politike të cilin unë po mundohem në fjalë të thjeshta për publikun ta shpjegoj, t'i jap kësaj një përgjigje. E para, dua t'ju ta rikujtoj publikun që disa gjëra janë totalisht reminiscenca të skaluarës. Komandanti I përgjithshëm I forcave të armatosura ta saj kohe, duhet të dinte dhe ku dislokoheshin repartet, edhe ku dislokoheshin divizionet. Po pse kush është e keqe këtu? Jo të lutem, sepse nga jugu kishim armikun e jugut, në veri kishim një armik tjetër, për ballë detit kishim një armik tjetër, se I kishim gjithë armiq. Sot, I gjithë ky tempestivitet e gjithë kjo gatishmëri për t'ju përgjigjur sa më mirë operacionalitetit të cilin kërkon sot NATO, mënyrës se si sot ushtria shqiptare përgjigjet, nuk mund të presë shkresat që rrinë nën sirtar apo mbi tavolinë. Por ajo që unë dua të ndaj me ju sot është kjo. Unë e kam gjetur Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcat e Armatosura me 40% prona të regjistruara, zoti QAFOKU. 60% është e paregjistruar. Është në mëshirë të fatit, është në procese gjyqësore, është e zënë diku, është e patrajtuar, nuk dihet se ku është, ka sipërfaqe më pak nga çka në përle. Gjithë farsoj historirash. Atëherë, ne jemi mbledhur bashkarisht me shefin e shtabit, edhe me gjithë pjesën civile dhe ushtarake, edhe kemi thënë. Ne do ta lëm statu quo, do ta lëm kështu siç është situatën e pronave, në kuptimin që as nuk do nxjerrim nga plani I përhapjes, as nuk do fusim planin e përhapjes. Po. Sepse duhet që të shikojmë cilat janë pronat që sot realisht disponojmë. E para. E dyta. Duhet të përfundojmë procesin e 720 pronave që kanë dalë nga plani I përhapjes së forcave të armatosura dhe që janë në proces privatizimi dhe nuk ka përfunduar ky proces në vite. Edhe pra, shqupi, zonjë? Edhe shqupi? Se e keni harruar ato. Tani shqupi... Tha du ta kthejnë, tani duhet I kërkonin falje presidentit Republikës. Tani jo. Tani shqupi... Dhe tha që e ka bërë presidenti për tani këtë... Tani shqupi është par excellence
një ndër shkeljet më të mëdha që I është bërë. Po kanë një procesi krejt. Po ç'a bën? Bëhet një furtunë të madhe dhe kaloi një vit. Atëherë ju them. Vjen një propozim nga shtabi, miratohet nga ministri dhe I kalon për propozim. Dhe ku është tani situata? Presidentit I cili e dekreton. Për shqupin, ku është tani? Shqupi, u mor vendimi tek partia, u mor vendimi tek qeveria e vjetër, edhe pastaj presidenti dekretoi. Madje vendimi I qeverisë, u mbaj disa momente, për të thënë që jo, ne vendime qeverisë e kemi nëzirë në basë dekret. Jo, keni deklaruar që do e këtheni? Ndërko, për para se sa ne të vazhdojmë e procedurat, unë në fakt kisha dashur që 250 mi eurot e hargjuara për projektin që Shqupi të transformohej në një qëndër NATO, të mund të na I kthej partia në opozit, sepse janë para të shpenzuara për një qëndër që duhet të transformohej dhe që nuk u transformua, ma dje, me gjithë që ishte një ndër asetet kryesore të ushtris, ju kalua një subjekti politik. Dhe çfarë do bëni ju, zonjë, me godinën? Zoti QAFOKU, ne jemi duke folur politikisht, jemi duke folur për procedura, jemi duke folur, ne nuk bëjmë fortuna, ne kemi bërë beteja tona. Po keni një vit? Dhe në momentin që procedurat shkelen, në momentin që kompetencat e presidentit në këtë rast janë shkelur, ne kemi thënë fjalën tonë si opozit. Gjë që nuk do të ndodhi më. Kompetencat e presidentit nuk do të shkelen zotëri, me gjithë që po flasim për një draft, ligj, madje për dy drafte, të cilat janë akoma në diskutim, janë çuar për diskutim ministrive respektive, dhe më çudit në fakti që del në për media një diskutim, burimi i cilit është gjithmonë besoi presidenca në këtë rast, të cilët thonë që janë shkelur kompetencat kur është një draft në diskutim, dhe draftet kur janë në diskutime, ka nevojë për rregullime, ka nevojë për të pasuruar. Po të forconi shërbimin informativ që të mos u rrjedhin informacionet. Jo, nuk ka të bëjë me jo, më keq kuptuat, nuk ka të bëjë me shërbimin informativ. Është një draft që është çuar, I është çuar të gjithë, I është çuar institucionit presidencës, I është çuar gjithë ministrive për diskutim. Nuk ka kaluar. Është çuar ministrive dhe juve thoni si ka mundësi që del? Jo, nuk thash këtë që ka dal. Thash që del dhe diskutohet sikur po hiqen kompetencat, fola dy gjëra janë dy gjëra të ndryshme. Fora dy gjëra të ndryshme. Pra që kosa është në diskutim, është në diskutim. Ne jemi të hapur për të marrë të gjithë opinionet. Me i thëtës në fatë qëfar do ndodhë me godinën që ju keni thënë do të kthejmë? Ka kaq shumë gjëra për të bërë, zoti QAFOKU, me qarë kanë bërë. Me këte keni njësër qeverisë. Jo, ka kaq shumë gjëra për të bërë, sa nuk e disë sa vite qeverisë do të na duheshim për të kthyer të gjitha atje. Sa mendoni që do rini në qeverisë? Këtë e vendosë sovrani. Dhe godinën e Shqipit, çfarë do bëni zonjë, se keni thënë do t'ja u kthejmë, do t'ja u marrim, do të kalojmë. Unë do t'ju lutesha që ne të diskutonim gjëra më të rëndësishme se sa kjo për momentin, përgjigjen e dhash, kështu që nëse keni ndonjë pyetje tjetër për ndonjë pronë që është hequr, që është hequr mbasi është marrë vendimi. Mendimi im, mbasi është marrë vendimi në qeveri dhe pastaj presidenti ka dekretuar, po ju them në rast. Me thënë drejtën zonjë, mendimi im personal është që ta gëzoj Partia Demokratike atë, madje edhe Partia Socialiste duhet kishe një godinë akoma më dinjitoze, sepse janë dy partitë më të rëndësishme që na i qeverisin, kështu që digniteti i fillon që aty. Zoti QAFOKU, e rëndësishme është çfarë prodhojnë në forcat politike dhe jo domosdoshmërisht në rtesat kurrin. Nuk kemi parë në një model deri më sot që produktet e forcave politike janë të mira në dy dhëma dhe i ngushin, zonjë. Nuk ka parë historia politike. Edhe ajo ka do me thënë. Historia ka njohur mendimtarë që kanë punuar në më pak se dy dhoma i ngushin, po e kanë çuar botën përpara me mendimet e tyre. Zonjë, ajo që diskutohet edhe brenda ushtrisë, po edhe jashtë ushtrisë, lidhet me arsimimin e ushtarakëve. Ne kemi historinë më të çuditshme të arsimit të ushtarakëve. Përfitoj në rastin të them që edhe gazetari që po ju pyet ju arsimimi ti i parë, edukimi i parë është ushtarak, bile i plotë, dhe i mesëm dhe i lartë.
Por sot ka shumë, po themi ushtarak, oficer, që kanë studiuar jashtë në vendet aleate, por edhe në vendet të tjera që kanë studiuar, po themi, në vendet tjera të Ballkanit, me sa kam unë informacion. Po sidomos këta që kanë studiuar dhe janë diplomuar në vendet aleate dhe vende anëtare të NATO-s. A janë gjithë këta të punësuar, a janë gjithë këta në ushtrizën? E para ushtarakët përgjithsisht studiojnë vetëm në vendet aleate. Edhe sigurisht kjo ka një arsye të mirë pse ndodh kështu. Janë të sistemuar më së shumti. Ka pasur disa histori personale ndofta ose pak najsira, të cilat ne po mundohemi të trajtojmë rast mbas rasti, por sigurisht që dikush që studion në një shkollë të mirë ushtarake apo në një akademi duhet të vlerësohet dhe do të vlerësohet. Ne në fakt kemi një projekt shumë ambicioz. Po? Me Akademinë e New Jersey-t, ku dërgojmë dhe përgatisim kuadrat studentët cilët pastaj kanë të drejtën e tyre të jenë pjesë edhe e gradimit, edhe e marrjes së përgjegjësive brenda forcave të armatosura. Do të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë, sepse pas më të voglën dyshim, kjo rrit profesionalizmin, rrit përgatitjen, rrit trajnimin, për cilën, në fakt, ushtria shqiptare ka akoma shumë nevojë. Tu s'ka projekt për shkollë ushtarak? Ne jemi në diskutim. Ky është, në fakt, unë kam gjetur, për fat të keq, jo një shkollë, por kam gjetur qindra veta që mbaronin mastera dhe doktoratura. Dhe ku i mbaronin, zoj? I mbaronin në akademi, me gjithë respektin që kam për ata që kanë dhënë dhe japin mësim atje. Sa për t'i dhënë pak për të dalë nga dimensioni shumë serioz i diskutimit ton, një nga të dhënat statistikore që unë mora ishte që 90% e këtyre që vazhdonin doktoratur kishin mbaruar në universitete jo publike. Dhe sigurisht që kjo... Dhe vazhdonin doktoraturën në akademi? Vazhdonin në akademi. Sigurisht që kjo nuk jam dhe nuk do t'jem asnjëherë kundër avancimit të studimeve, sepse sidomos si njëri si unë nuk mund, e sigur që nuk mund jetë, por edhe atje kishte probleme, më së shumti njerëzit që studionin nuk ishin kaluar në filtrat që duhet të kalonin. Por ajo që dua të ndaj me njerëzit që kanë studiuar seriozisht, që kanë mbaruar denjësisht akademi të rëndësishme, t'ju them, dua vetëm t'ju qoj një mesazh. Po? Që shkollat e tyre do të respektohen shumë më tepër nga çfarë janë respektuar, por ajo që ka është më e rëndësishme është që karriera e tyre do të respektohet dhe do të ketë absolutisht barazi në trajtimin e tyre në marrjen e gradave, ku sigurisht që më i miri do ta marrë atë, ai që meriton do ta mbri të bëj karrierë në brenda forcave të armatosura dhe do të eliminohet një herë për gjithmonë tarafi, pagesa, njohja personale dhe mosbarazia e vërejtur në vlerësim në gjithfar komisione, sepse ajo çka unë gjeta, që e ndjeja, jo domosdoshmërisht ishte e shkruar, ishte mungesa e besimit në udhëheqjen politike dhe ushtarake të asaj periude. Vete, peno një... Bindja që për të mbritur, për të bërë karrierë, apo për të mbritur një gradë, duhej vetëm o të njihje personalisht një titular,
ose të paguaje. Kjo është një ndër gjërat më të turpshme që mund të ndodhë në një strukturë siç janë forcat armatosura dhe jam e bindur që me leadershipin e ri politiko-ushtarak do të jetë gjë e fundit për cilin njerëzit brenda forcave të armatosura do të diskutojnë dhe do të flasin. Unë besoj këtë zonjë, thjesht për kuriozitet. E ke parë vetë me sytë tua atë pajisin e famshëm që u bë legjendë në Shqipëri të përgjimit? Shkove vetë atje dhe e pe në sytë tua që ishte? Ja. Nuk e ke parë? Ja. Publicitet rikthemi në pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit. Zoj, numri mesazheve është shumë i madh, kanë interes, shumica janë natyrisht ushtarak, po edhe ish ushtarak që nuk janë rritur pensione, dhe nga ata që i kanë dërguar letër Rasmussen. Unë veçova një mesazh që më bëri shumë përshtypje. Quhem Besmir Sadikaj, ish ushtarak në repartin Komando, jam plagosur në Afganistan në vitin 2010 në dorën e majt. Dhe me të kthyer jam hequr nga puna duke më shkelur statusin e ushtarakut. Më premtuan se do të dërgojmë në Turqi për transplant, po më gënyen dhe kam shkruar dhe më kanë thënë se do të bëjmë të pamundur për të kryer këtë transplant kockor, por nuk kam marrë asnjë përgjigje. Etj, domethënë nuk po lexoj, po pak a shumë fabula kjo është. Një ushtarak zonjë që është plagosur dhe shteti ynë deri më sot në 2010-a, 2014 kanë kaluar 4 vjet. Çfarë do bëhet me këtë? A bëjmë një zor? Atëherë, për fat të mirë, megjithë që ne na është mohuar në thonjza, shërbimi pranë spitalit ushtarak, pavarësisht se sigurisht gjithë spitalet janë të hapura për të shërbyer ushtarëve dhe ushtarakëve tanë. Ne kemi një kontratë me spitalin Gata në Turqi, është një spital ushtarak, ku trajtojmë rastet e pa mundura në Shqipëri. Përgjithsisht smundje... Si ky rast? Si ky rast, smundje të një rëndësie, po themi, të caktuar. Në udhëtimin tim të fundit që pata, ku takova me homologun turk, por edhe me shefin e shtabit të ushtrisë turke dhe me drejtorin dhe komandantin e akademisë në spitalit Gata, i kërkova zotërinve dhe kam mundësuar dhe kam mbritur që këtë numër limit të mund të arrisin. Sepse, sigurisht që në një numër të konsiderushëm pjestarës të forcave të armatosura dhe të familjarve të tyre që përfitojnë, nuk ka shumë si ky, ka shumë raste të smundjeve të rënda, jo, ka shumë raste të smundjeve të rënda përgjithsisht. Dhe meqense dhe familjarët edhe të afërmit, kur them të afërmit, pra prindrit. Ose familjet e ushtarakëve e përfitojnë këtë të drejtë për t'u trajtuar në një spital të tillë gjithmonë për aq herë sa nuk mund të marrin një shërbim të specializuar në spitalet e Shqipërisë. Kjo është një mundësi në fakt dhe një shans që i jepet edhe forcave tona të armatosura. Kështu që sidomos për forcat speciale në fakt ka një trajtim pak më të veçantë, sidomos kur flasim për djem të cilët janë përballur në frontin e parë të luftës me një rrezikshmëri të lartë. Rasti në fjalë, më duhet ta shikoj dhe ndoshta personalisht do të merrem me rastin në fjalë në mënyrë që djali jo nuk është e nevojshme e mbajmë, që djali të ketë realisht të trafton asnjë memorie zonja Kodheli. Jo, nuk më trajton. Nuk më trafton akoma. Që dalit të ketë trajtimin që meriton. Më pandaj veçova, sepse kjo është çështje humane dhe për më tepër që ai njeri ka ikur atje në mision. Absolutisht, po. Zonj, jam një oficer që kam 2 vjet që jam kthyer në Afganistan dhe akoma nuk kam marrë dietat që kam paguar vetë, thot. Lekët e mia, thot. Si do bëhet dhe si ky janë shumë të tjerë? Në fakt, nëse nuk gaboj, rasti i zotërisë ka të bëjë me
një periudhë 2-3 vjeçare më përpara, kur për shkak të një ndryshimi të një VKM-je, po? Ka pasur një përplasje midis shumës që ushtarët në Afganistan merrin më përpara, pra në misionet paqëruese dhe asaj që duhet të merrin me VKM-n e re. Dhe nëse është ky rast, të rastet janë çuar në gjykatë dhe besoj që të gjithë ato raste ku është pretenduar lidhur me këtë diferencë në pagesë, janë duke u trajtuar në procese gjyqësore. Por gjëja që dua të ndal me ju në këtë rast është kjo. Djemtë që shkojnë në Afganistan, po? Janë ndër djemtë më të përgatitur të forcave të armatosura. Por janë mirëfilli ushtarak që bëjnë betimin mbi flamurin shqiptar. Do me thënë, vën në rezik jetën e tyre që është gjëja më e shtrenjtë, në funksion të demokracisë, paqes dhe lirisë së një vëndi tjetër. Dhe kjo është sa fisnike, aq edhe domosdoshme që unë këtu ta përcjell. Është parë në debatet e fundit politike që janë prekur, pavarësisht shkarazi, edhe forcat tona në Afganistan. Më vjen shumë keq që në disa raste krejt ndoftat parëndësishme, djemë të Afganistanit janë përfolur në mënyrë të padrejt se nuk kanë marrë pagesat, një ko që nuk është e vërtet. Ka qënë dikur është e vërtet që nuk i kanë marrë edhe 6 muaj, po ju siguroj që nuk është ky rasti në fjalë, rasti i administratës së sotme të Ministrisë së Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura. Dhe në një histori tjetër e pakëndshme, të gjitha të pavërteta. Ata djemt atje... I kanë marrë. Jo vetëm që i kanë marrë, po ata djemt atje, unë kam folur me ta në lidhje të drejtë për drejtë vizive, dhe më kanë siguruar si mua, si shefin e shtabit, që janë në moral të lartë dhe janë të bindur që bëjnë atje një detyrim ndaj kombit, ndaj flamurit, ndaj familjeve të tyre, dhe në këtë diskutim dhe në këtë premtim, hynë pak nga cmimet politike që vinë nga Shqipëria. Lërin i djemë të bëjnë punën e tyre, se janë duke e bërë shumë mirë, edhe në rastin e misionit paqëruet në Afganistan. Ne kemi arru në fund të emisionit, për kam 2-3 gjera të shkurtra që besoj kanë interes të madhë publik. Zonjë, ajo që flitit për ju, ta themi troqë, është ju mund t'jeni kandidatja për kryetar bashkije e Partisë Socialiste për Tiranën. Ani, si është kjo vërtet? Unë nuk e di ku e keni dëgjuar këtë zoti QAFOKU. Do t'a them vëndin ku e kam dëgjuar? Në Partinë Socialiste? Ja. Unë jam Ministre Mbrojtjes e Republikës Shqipërisë. Zbatoj një program dhe reform që qeveria ime ka marrë për si për që do të bëj, edhe do t'i shkoj këti programi dhe kësaj reforme dheri në fund. Dheri në fund, po të thotë zoti Rama që nesër përgatitu mimi se do jesh kandidate, do thua si urdhonte, nuk do thua shpritë se kanë ca punë të Ministrinë Mbrojtjes. Këtë e thoni ju. Po, jeni lirë të thoni opinionin tuaj se ne jetojmë në një vënd të lirë, unë përgjën ti me edhash. Qofse zoti Rama e kthejmë serioze, do t'ju propozoj që ju t'jeni kandidate dhe Partia Socialiste do t'a thotë fjalën e vetë, ju do t'a pranoni? Unë do t'jem shumë nderuar për këtë propozim, por unë jam Ministri Mbrojtjes së Republikës Shqipërisë. Përgjigje me të vërtet pjesë e asaj që ju karakterizon, zonja Kodheli. Dhe një pyetje, keni qenë shumë aktive në opozitë, kush e di sa intervista kemi bërë bashkë, tani më mirë në qeveri apo në opozitë? Të dyja pozicionet kanë intrigën e vetë brënda. E rëndësishme është që si në një pozicion dhe në një pozicion, punën të bësh mirë dhe akoma më rëndësishme është që të besosh tek ajo që bënë, sepse kështu transmiton edhe më mirë tek publiku që të vlerëson pa dyshim, të gjykon, diku dhe të para gjykon, po bën mirë edhe që të para gjykon, nëse punon mirë ose keqë.
unë përballem çdo ditë me këtë, shpresoj shumë që kur të mbaroj së bëri këtë punë, të kem bërë shumë gjëra të mira dhe shumë gjëra të drejta. Dhe... Sepse drejtësia besoj që mungon shumë në këtë vend. Duke llogaritur dhe zotin Rama, do thënë ministra dhe kryeministri, jeni afër 20 mos gaboj. 13 keni lindur në Tiranë. Do thotë gjë për ju zonja Kodheli dhe fakti që shumica e antarëve të kabinetit kanë lindur në Tiranë? Jo, domosdoshmërisht. Qeveria e Tiranës apo është kjo? Jo, shiko, jo, unë atëre ju them. Nuk është gjë e keqe, ëh? Unë e qoj gjë të mirë. Atëre ju them, unë kam lindur në Tiranë, babai im ka lindur në Tiranë. Po thuajse bëj për pak kohë 100 vjet që jam në Tiranë, por e ndjej veten. Ta festojmë. E ndjej veten sa nga Shkodra, origjina e babait tim, aq edhe nga aq edhe nga emri që keni ju. Aq edhe nga Përmeti, origjina e nënës time, kështu që e ndjej veten. Prandaj më shkoj të njëjmë as më pak, por një qytetare të këtij vendi. Do të thotë shumë dhe kjo që 13 antarë të kabinetit kanë lindur në Tiranë. Nuk është një vlerë e shtuar të lindesh në Tiranë. Në vlerë e shtuar është... Një kujdesje. Në vlerë e shtuar është ta kesh mbritur dhe ta kesh bërë karrierën bazuar në energjit, në forcat, në kohën që kesh penzuar për t'i bërë gjëra si duhet. Okej, okay. Zonjë, unë u knaqa me thënë drejtën. Edhe unë u knaqa me jo. Disa gjëra nuk mi thatë, i fshehet shumë bukur. Është detyra juaj si politikan. Besoj që nuk kam fshehur gjërat më të rëndësishme. Po ju vetë thatë që shumë gjëra që unë firmos kanë siglin lartë top sekret, nuk do mi tregojë mua këtu. Po kaq diskrecion, besoj që unë punën time duhet ta kem apo jo. Herën tjetër kisha shumë dëshirë që të ftoja kandidaten e kryetare e për kryetar të Bashkisë së Tiranës i Partisë Socialiste. Do ta shohim se kush do të jetë dhe pastaj unë do t'ju çoj një mesazh në celular ndërkohë. Ishe kënaqësi. Tieni duke intervistuar. Ishe kënaqësi, ke një falënderim të madh nga ana ime. Faleminderit juve. Dhe për punën që po bëni në Ministrinë e. Ju falenderoj shumë. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot, nesër në orën 13:00 i transmetim nga unë Roland QAFOKU, natë mirë.